Pas 4 orë debatesh, Parlamenti ka vendosur që nesër deputetët do të mblidhen për t'i dhënë autorizimin prokurorisë speciale për arrestimin e ish numrit 2 të qeverisë Arben Ahmetaj. Opozita kërkoi që vendimi për socialistin Ahmetaj të merrej që sot, por kërkesa u hodh poshtë. Prej një jave, deklaroi drejtuesi i prokurorisë, Arben Ahmetaj me fuqinë e tij si deputet, si ish minister, si ish zëvendës kryeminister, ka intimiduar dhe ka tentuar të prish prova. Dhe prokuria kërkon arrestimin e tij me një hershëm për të shmangur prishjen e provave, intimidimin e dëshmitarve. Seanca u shoqërua me përplasje të ashpra mes socialistëve dhe demokratëve në lidhje me çështjen e inceneratorëve dhe përfshirjen e figurave kryesore të mazhurancës në të. 220 milionë euro. Palaço mua, palaço, palaço mua më ka thonë krye mafiozi jot. Dhe kur vjen nga një hajdute si ty, nga një gjobagjie, nga një gjobagjie që ke pushtu prokurinë e Tiranës për t'i vënë gjoba biznesit, yt shoq, vetëm në çështjen e rimbursimit të TVSH-s, ka marrë rrëshvet 1.5 milion euro nga 4 biznese. Kjo je ti, ti je familja hajdutore. Opozita kërkoi praninë e kryeministit Edi Ramën seancë plenare, pasi për të përgjigj si kryesor për çështjen e inceneratorëve shefi i qeverisë. Mazhoranca në vend se të ul kokën, të kërkoi zgjidhje me largimin e kësaj qeverie, përkundrazi shpreh krenari, durtokitje, rrahje gjoksi. E gjitha kjo nuk bëhet për Arben Ahmetin. E gjitha kjo bëhet sepse Edi Rama në këtë aferë duhet ta kemi të qartë, është shumë fishi i Arben Ahmetit. Në raport me kryeministrin, Rama nuk ka asnjë gojë dhe nuk ka asnjë argument që mund ta bëj atë pis në raport me drejtsinë. Dhe ju, jo vetëm ju, por institucionet e drejtësisë, të cilët i sulmoni sa herë ju intereson juve publikisht, skapi ky i krimit a i këti mashe drejtësis, këtë e bëni ju për t'i kompleksuar ata. Çështja e inceneratorëve është ndërruar në një prej debateve më të forta e më të gjata në parlamentin e Shqipërisë, duke nisur nga vjeshta e vitit 2017, kur opozita denoncoi për herë të parë këtë çështje.